them drejtën, normalisht si thate, është një ndeshje që gëdhendet e mbetet me morin e gjithë. Mund të them për rrethanat që ishin edhe në atë ndeshje, djem bën gjithë maksimumin, mund të them e tregun që dhe pse të pak numër që ishim, normalisht nuk na mungoj asgjë për të rujtë simbolet tona. Ndoshta në këtë moment jemi në një situatë ndryshe, siç thashë edhe më herë, kjo ndeshje është mallore për objektivat që kemi ne. Pasi Serbia mund ta shohë si kundërshtarin direkt për një kualifikim të mundshëm në botëror, një ëndër për gjithë shqiptarë që besoj që ky grup ka forcën ta bëjnë realitet dhe nisu nga kjo ndeshje në Tiranë, mendoj që djem duhet të ruajnë qetësinë. Duhet të jenë zhagftohet dhe ndoshta mos t'i marrin shumë ajo atmosfera e shkallës stadiumit. Pasi ngarkesa emocionale është e madhe për një ndeshje të tillë. Shpresoj të jenë zhagftohet dhe të bëjnë më të mirën e mundshme në fushën e lojës dhe të arrijmë dalim me një fitore që do na vlendë shumë. Dhe Zoti t'i zgjidhet, çon njerëz të duhur, pasi mas shumë doktorëve që kisha takuar në klinikat më të mira, për fat dhe nga kontaktet me djemt dhe ekipin kombëtar, shkova dhe një doktor në Rom, Vila Stuart, dhe realisht ato I dhanë zgjidhje problemi që kisha për një vit e gjysmë. Për të minutit që do bëjmë ne dhe për të larë nga shumë kohë në audiencës për të bëjë pyetje, ka shumë më parë. Edhe pas shumë viteve eksperiencë kështu edhe vetes e kujtoj nga jera telefonin, sepse njeriu realisht kalon momente, kalon periudha që jo dhe në sportive, po edhe një jetë ke momente që ndoshta motivimi nuk e ke maksimum, por që disiplina që bën me vazhdu. Kështu që mi gjitha duhet të jesh i disiplinuar, pasi motivimi është një klub që shkon ulet e ngrihet në La Korju për ta hap këtë sesion do kisha kënaqësinë të dorëzoj mikrofonin profesorit Suez, e cila bën në monitor. Ky edicion nuk është vetëm një edicion i rallës, por është dhe mbyllja e një sezoni të jashtëzakonshëm me figura shumë interesante, të spikatura, karizmatike, të cilat vetë të rinj t'i kanë dashur dhe ne jemi munduar që t'i sjellim këtu në qytetin tonë për ta. Kemi pasur biseda të thella, histori frymëzuese dhe të rinj, energji rinore që e kanë mbushur këtë sallë për 5 muaj me radhë. Dhe pikërisht dhe Bekimi si ftuar special në këtë ditë, patjetër që la mesazhe shumë frymëzuese për të rinj, ishin vetë të rinj që bën, siç e pat dhe ju, një bisedë me të, shkëmbyen këto idetë e tyre. Ishte Bekimi që la një mesazh shumë të bukur për gjithë të rinjt e pranishëm këtu dhe jam shumë e sigurt që të gjithë të rinjt që ishin sot këtu do ta mbajnë me veti si një kujtim shumë të bukur nga ky aktivitet që ne kemi realizuar dhe kemi sjellë në qytetin tonë. Ikës e kemi bërë bashkë. Kujtoj dhe them në të gjithë baba e tij, që ka qenë shembull, hyn te ata prind fisnik. Disa herë jam ndrejshur në Sevilje, do të thonë si denim për mungesën e rezultateve, si do thonë ka larguar në Sevilje për periudha të ndryshme në fillimet e mia. Pasi siç thash më herë, të gëdhen ato themelet e forta të karakterit. Kështu që mesazhi është si gjithmonë, normalisht të ndjekon ëndrat e tyne, ndjekon edhe normalisht mos i vënë limite vetes. Pasi me punë dhe përkushtim gjithmonë ka treguar që këto limite mund t'i thysh dhe ajo ëndër bëhet dhe më madhe se që kishe pa.